është një shprehje që thot se veprimet dhe fjalët e njerëzit të tjerë ndaj nesh një dit do të harohen, por nuk harohen kolaj mënyra se si ata na kanë bërë ne të ndihemi. Pra, si këta persona kanë lënë gjurm në jetën tonë, si na kanë bërë të ndihemi në një situatë caktuar, këto nuk harohen kolaj. Dhe kjo tregon se sa e rëndësishme është që ju të keni rreth vetes tuaj njerëz të cilët përpiqen t'ju motivojnë dhe t'ju ngrënë dhe ju vlerësojnë dhe ju bëjnë të ndiheni mirë dhe ju bëjnë të ndiheni të fuqishëm, ju bëjnë të ndiheni të aftë. Kjo tregon pra sa rëndësi ka ambienti nga i cili ne rrethohemi. Dhe po e tregoj këtë me një shembull, një kujtim shumë të bukur, i cili ka shumë ndikim në të gjithë jetën time. Duhet të kem qenë e vogël, në 8 vjeçare, dhe mbaj mend se mësuesi im i matematikës thoshte, duke qenë se unë kam qenë gjithmonë mirë me mësime, dhe përpiqesha të zgjidhja çdo ushtrim të mundshëm dhe në klasë jo të gjithë ishin kaq të zotët. Ai me krenari e thoshte, nuk është e vërtet se pranvera nuk vjen me një lule. Pranvera vjen me një lule dhe unë ja ku e kam lulen time në këtë klasë. Në qoftë se në provim ju të tjerë do të dilni jo mirë dhe do të lini ushtrime pa bërë, kjo këtu do t'i bëjt të gjitha ushtrimet, kështu që kontroli do e di se unë tashme i kam shpjeguar të gjitha, pavarësisht se ju nuk i keni mësuar të gjitha. Pra, me këtë, veç me këtë frazë, ky mësues ka pasur një ndikim shumë të madh në të gjithë jetën time, duke qenë se ai më konsideronte mua si një lule që sillja pranverë pra në orën e tij të mësimit. Unë të tillë e kam quajtur veten time gjatë gjithë kohës unë mendoj se me të vërtet jam një lule dhe me të vërtet unë qel aty ku ambienti është i përshtatshëm. Pra, përpiqem që njerëzit me të cilët rrethohem të më bëjnë të ndihem mirë, të më bëjnë të ndihem e zonja dhe vazhdimisht jap motivim vetes time se unë mund t'ja dal. Pa tjetër që në ditët tona ka dhe njerëz të cilët përpiqen të hedhin gurë në rrugën tonë, pra përpiqen të na kundërvijen, përpiqen edhe të na ulin, të na tregojnë që nuk jemi dhe aq të zonjat sa pretendojmë, por këta lloj njerëzish duhet i spostojmë. Pra duhet të bëjmë një sy qore dhe një veshur dhe të mos i dëgjojmë se çfarë po na thon këta njerëz se cilët përpiqen të na ulin. Ky mesazh shkon për të gjithë juve, në rast se nuk mundeni që të thoni një fjalë të mirë për tjetrin, në rast se nuk mundeni të jepni kurajo tjetrit, në rast se nuk mundeni të jepni një dorë tjetrit për ta ngritur nga gjendja ku është, atëherë përpiqeni të paktën që të mos e shtyni dhe ta fundosni më poshtë. Pra, në rast se nuk mund t'i thoni një fjalë motivuese, të paktën mbyllni gojën dhe mos thuani asgjë. Ama në rase ju përpiqeni që atë person ta bëni të ndihet mirë, ta bëni të ndihet i zoti, ta bëni të ndihet i fort, atëherë dijeni që me të vërtet juve keni ringritur një person i cili kishte rënë, një person i cili kishte kaq shumë nevojë për motivimin dhe fjalët tuaja. Ju ja keni ndryshuar jetën atij, pra keni pasur një ndikim shumë të madh në jetën e tij. Përpiquni të jepni maksimumin tuaj për të ndikuar çdo ditë për mirë tek njerëzit të cilët ju rrethojnë.